Si e kuptojmë udhëtimin drejt kapitullit të fundit të jetës? A është ajo një kohë dëshpërimi apo një moment për të dhuruar dhemshuri dhe shoqëri? Të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, të dashur miq, vëllezër dhe motra. Këto pyetje, sado të thella që janë, na çojnë në diskutimin e një teme që është sa e pashmangshme, aq e pakëndshme për shumë njerëz. Kujdesi që nevojitet në fund të jetës. Në shoqërinë sotme që ecën me ritme të shpejta, shpesh e gjejmë veten përballje me realitetin e vdekshmërisë, si për veten tonë, ashtu edhe për ata që i duam. Është një temë që mund të ngjallë emocione të thella, por gjithashtu është edhe një temë që kërkon vëmendjen, mirëkuptimin dhe dhemshurinë tonë. Kujdesi që nevojitet në fund të jetës nuk ka të bëjë vetëm me lehësimin e dhimbjes fizike ose me ngadalësimin e përparimit smundjes, bëhet fjalë për të gjithë njeriu, për mirëqenjen e tij emocionale dhe shpirtërore, si dhe për shëndetin e tij fizik. Ka të bëjë me ndihmën ndaj njerëzve me qëllim që ti jetojnë ditët e tyre të fundit jetës me dinjitet, respekt dhe rehati. Ka të bëjë me dhurimin e një veshi dëgjues, me një fjalë ngushëlluese, me një prekje të butë, në një kohë kur këto akte të thjeshta mirësie mund të nënkuptojnë si kur personi që po t'i dhuron, në fakt, po t'a jep botën. Rëndësia e kësaj teme nuk mund të mbivlerësohet. Me një popullsi në plakje dhe me përparimet në teknologjinë mjekësore që mund të zgjasin jetën, nevoja për kujdes të dhemshur dhe holistik për fundin e jetës është më e rëndësishme sot se kur më parë. Është një nevojë që kalon të gjithë kufijt shoqëror, duke prekur njerëz të gjitha moshave, prejardhjeve dhe besimeve. Por si duket kujdesi i dhemshur në momentet e fundit të jetës? Si mund ta sigurojmë atë në një mënyrë që respekton dinjitetin dhe dëshirat e personit që po vdes, duke mbështetur edhe të dashurit e tij? Këto janë disa nga pyetjet që do t'i shqyrtojmë gjatë këtij diskutimi. Por përpara se të thellohemi në këtë temë, le të ndalemi për një moment për të shqyrtuar rëndësinë e ndjeshmërisë dhe të mirëkuptimit që jepet bashkë me kujdesin gjatë momenteve të fundit të jetës. Empatia. Empatia është aftësia për të vënë veten në vendin e tjetrit, për të ndjerë atë që po ndjen ai apo ajo. Është ndoshta cilësia më e rëndësishme që duhet ta përdorim në situata të kësaj natyre. Është ajo që na lejon të lidhemi me ata për cilët kujdesemi në një nivel të thellë e njerëzor. Është ajo që na kujton se në fund fundit ne të gjithë jemi thjesht njerëz që bëjmë çmos për të lundruar në këtë udhtim të quajtur jetë. Pra, ndërsa e hulumtojmë më tej këtë temë, le të kemi parasysh rëndësinë e ndjeshmërisë dhe të mirë kuptimit. Le të kujtojmë se udhtimi i çdo personi drejt kapitullit të fundit të jetës është unik dhe meriton të trajtohet me kujdesin, respektin dhe dinjitetin më të madh. Çdo muaj Papa ndan një njet, do me thënë një qëllim caktuar me ne. Kështu, fokusi i tij gjatë muajit shkurt të këtij viti është te kujdesi në fund të jetës. Ky synim, si një rreze shpresë në oret më të errta,
na tërheq vëmendjen te rëndësia e kujdesit dhe dhemshurisë për ata që kalojnë në për kapitullin e fundit të jetës. Njeti, gjithsesi synimi i papës, nuk është vetëm një temë për diskutim, është një thirrje për veprim, një lutje për mirë kuptim, ndjeshmëri dhe veprim. Ka të bëjë me njohjen e shenjtërisë së jetës, njohjen e sundimit të Zotit dhe me të kuptuarit e rolit ton si kujdestar. Bëhet fjalë për transformimin e vuajtjes në një përvojë kuptimplote pavarësisht realitetit të saj të ashpër. Pse kujdesemi në fund të jetës? Mund të pyesni. Pse ky fokus i veçantë? Përgjigja qëndron në thelbin e asaj se çfarë do të thotë të jesh njeri, çfarë do të thotë të kujdesesh, të duash, të ndjesh empati. Në një botë ku të sëmurët terminal shpesh i përballojnë ditët e tyre të fundit në frikë dhe vetmi, Papa na nxit të ndërhyjmë, të ofrojmë ngushëllim, shoqëri dhe mbi të gjitha dinjitet. Ky synim na sfidon të reflektojmë mbi qëndrimet tona ndaj vdekjes dhe vuajtjes. Na thret në veprim për të bërë një komunitet i virtytshëm, i karakterizuar nga ndërvarësia, kujdesi dhe mikpritja. Na kujton se çdo jetë, sado afër perëndimi i diellit të jetë, meriton respekt, dashuri dhe prekjen e ngrohtë të mirësisë. Por ky synim shkon përtej individit. Ky synim shërben si një përkujtesë për ofruesit e kujdesit shëndetësor, për institucionet, për shoqërinë në përgjithësi, për të mishruar virtytet morale në sjelljen e tyre etike dhe në praktikën baritore. Është një thirrje për t'i dhënë kuptim vuajtjes dhe vdekjes, duke i ndriçuar këto përvoja me dritën e besimit, fesë. Në thelb, njeti, do më thënë qëllimi i papës për muajin shkurt, është një lutje për zemërt për ne, me qëllim që të rivlerësojmë qasjen ton ndaj kujdesit në fund jetës, për ta bërë atë më shumë se sa thjesht një proces mjekësor, për ta transformuar atë në një udhtim dashurie, dhemshurie dhe digniteti. Ka të bëjë me ndriçimin e qosheve më të errta për ta bërë fazën e fundit të jetës një kohë lidhjeje, reflektimi dhe paqeje. Me këtë qëllim Papa na fton të reflektojmë mbi rolet tona në ofrimin e kujdesit dhe të shoqërimit për të smurët që janë në fazën përfundimtare të jetës. Pas çdo statistike ka një histori njerëzore. Le të thellohemi në ato histori, në ato përvojat e jetës reale të njerëzve në fund të jetës. Çdo histori është po aq unike sa edhe individi të cilit i përket, megjithatë të gjithë kanë një fije të përbashkët, udhtimin emocional të lamtomirës. Merrni për shembull Marin, një grua me shumë besim. Në vitet e muzgut, ajo gjeti ngushëllim në mësimet e kishës katolike, duke e parë udhtimin e saj të afërt si një kalim për tej, dhe jo një fund përfundimtar. Familja e saj, edhe pse zemërthyer, gjeti ngushëllim në besimin e saj të palëkundur dhe në besimin se ajo po shkonte drejt një paqeje të përjetshme, tamshushme. Pastaj është Gjoni, një burrë që i kaloi ditët e tij të fundit në një bujtin.
Pavarësisht dhimbjes dhe shqetësimit, ai i ruajti ndjenjat e tij të humorit si dhe dëshirën për ta jetuar jetën. Dhoma e tij ishte gjithmonë e mbushur me të qeshura, duke i dhuruar kështu familjes tij kujtime të çmuara e të gëzuara që shkonin përtej pikëllimit. Historia e tij thekson fuqinë transformuese të një qëndrimi pozitiv edhe përballë të pashmangshmes. Dhe të mos harrojmë Sofin, një grua të re që luftoi me një smundje vdekjeprurëse. Ajo zgjodhi t'i kalonte ditët e fundit në shtëpi, e rrethuar nga njerëzit e dashur. Kujdesi që mori nga familja e saj dhe udhëzimi shpirtëror nga famullitari i saj, e lejuan aty ta përballonte udhëtimin e saj me guxim dhe hir. Historia e Sofis është një dëshmi e forcës shpirtit njerëzor dhe e fuqisë shëruese të dashurisë, besimit dhe fesë. Këto histori nuk janë veç se një paraqitje e shkurtër e përvojave të panumërta të individëve të gjendur në fund të jetës, secila prej tyre na dhuron një tablo guximi, besimi, dashurie, si dhe na tregon se sa i paepur është shpirti njerëzor. Këto histori nxjerrin në pah lartësitë dhe uljet emocionale, momentet intime të gëzimit dhe të pikëllimit, si dhe lidhjet e thella të dashurisë që krijohen sidomos gjatë këtyre kapitujve të fundit të jetës. Por më e rëndësishmja, këto histori na kujtojnë njerëzimin që qëndron në zemër të kujdesit për fundin e jetës. Ato shërbejnë si një fener duke na udhëhequr në qasjen tonë drejt ofrimit të kujdesit të dhëmshur dhe dinjitoz për ata që janë në fazat e fundit të jetës. Këto histori na kujtojnë njerëzimin që qëndron në zemër të kujdesit për fundin e jetës. Kanë nga ata që me qasjen e tyre të dhëmshur ndaj kujdesit në fund të jetës, tashmë e kanë hapur rrugën. Le të marrim pak kohë për të vërejtur përpjekjet e tyre shembullore. Një prej tyre është edhe Shoqata Katolike e Shëndetit, e cila u mblodh për të trajtuar çështjet e fundit jetës dhe rezultati ishte një dokument i titulluar Kujdesi për njerëzit në fill të vdekjes, një perspektivë katolike. Kjo ka ndodhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qëllimi ishte të sigurohej një perspektivë shpresëdhënëse për vuajtjet dhe vdekjen, për të dhënë kuptim këtyre përvojave e duke i ndriçuar ato me dritën e besimit. Më pas, ka familje që pavarësisht nga goditja emocionale, arrin të ofrojnë mbështetje të palëkundur për të dashurit e tyre të smur që ndodhen në fazën e fundit të jetës. Merrni për shembull familjen Johnson, e cila zgjodhi ta mbante baban në shtëpi gjatë ditëve të tij të fundit dhe jo në spital. Ata krijuan një hapësirë rehatie dhe familiariteti të mbushur me dashuri dhe ngrohtësi, duke e bërë tranzicionin e tij shumë të qetë. Por të mos i harrojmë as njerëz si infermiere Maria, e cila punoi pa u lodhur për të siguruar që pacientët e saj të ndiheshin të kujdesur, të dëgjuar dhe të kuptuar. Ajo u ashtrëngon të duart gjatë orëve të tyre më të errëta, duke u dhënë ngushëllim kur ata kishin më shumë nevojë. Përkushtimi i saj ndaj pacientëve të saj shkon përtej detyrës së saj profesionale. Kjo është një dëshmi e humanizmit të saj. Këto organizata, familje dhe këta individ nuk ofrojnë vetëm kujdes fizik, por edhe mbështetje emocionale, si dhe udhëzime shpirtërore. Ata e kuptojnë se fundi i jetës nuk është vetëm për të vdekur, por edhe për të jetuar plotësisht deri në fund. Ata e përqafojnë besimin se vuajtja mund të
transformohet dhe punojnë pa u lodhur për ta lehtësuar dhimbjen e atyre që po e kalojnë atë. Këta shembuj ilustrojnë ndikimin e thellë që kujdesi dhe shoqëria mund të kenë të të smurët në fazën përfundimtare të jetës. Le t'i kujtojmë ata ndërsa shqyrtojmë se si mund të kontribuojmë edhe ne për ta bërë udhëtimin e fundit jetës më të durueshëm për ata që janë në nevojë. Pra, si mund të kontribuojmë në ofrimin e kujdesit dhe të shoqërimit për të smurët terminal? Kjo pyetje mund të duket e frikshme, por me disa këshilla dhe udhëzime praktike, ne të gjithë mund të japim një dorë në këtë përpjekje të dhemshur. Së pari, le të kujtojmë se prania është e fuqishme. Do njëherë, gjëja më e mirë që mund të bëni është thjesht të jeni aty. Qëndrimi juaj aty mund të jetë ngushëllim, duke krijuar një ndjenjë normaliteti dhe shoqërimi. Nuk ju duhet që gjithmonë të thyeni heshtjen. Uluni aty në heshtje. Dhe kjo do të mjaftojë për të krijuar ndjenjën e paqes dhe të solidaritetit. Më pas, shihni nëse mund të ofroni ndihmë praktike. Ndihma juaj mund të jetë çdo gjë, duke filluar nga përgatitja e vakteve ushqimore e deri te ndihma në punët të shtëpisë. Këto veprime mund të lehtësojnë disa nga ngarkesat me të cilat përballen të smurët dhe familjet e tyre, duke i lejuar ata të përqendrohen në kalimin e një kohe më cilësore së bashku. Së treti, jini një dëgjues i mirë, një dëgjuese e mirë. Lejo që personit të shpreh ndjenjat dhe frikën e tij pa e gjykuar. Ky mund të jetë një proces terapeutik për të, duke ndihmuar në zbutjen e ngarkesave të tij emocionale. Është thelbësore të krijohet një hapësirë e sigurt për të, me qëllim që ajo t'i shpreh lirshëm mendimet dhe ndjenjat e tij apo ndjenjat e saj. Së katërti, respektoni dëshirat e tyre. Udhëtimi i çdo personi është unik dhe dëshirat e tij duhet të respektohen, pavarësisht nëse ka të bëjë me kujdesin e tyre, me rrethinën e tyre ose me dëshirat e tyre përfundimtare. Është e rëndësishme të respektohen zgjedhjet e tyre dhe t'i mbështesni ata në vendimet e tyre. Së pesti dhe më e rëndësishmja, ofroni mbështetje emocionale. Kjo mund të jetë përmes fjalëve ngushëlluese, inkurajuese ose thjesht duke treguar ndjeshmëri. Mbani mend, nuk ka të bëj me marrin e gjitha përgjigjeve, por me një shpatull ku njeriu të mund të mbështetet. Së fundi, mos harroni të kujdeseni edhe për veten. Për kujdesi për të tjerët mund të jetë sfilic emocionalisht. Sigurohuni që të merrni kohë edhe për të kujdesur për veten dhe të kërkoni mbështetje nëse keni nevojë për të. Kjo do t'ju ndihmoj të jeni mbështetja më e mirë që mund të jeni për personin për cilin kujdeseni. Mos harroni, çdo akt mirësjelljeje sjell ndryshimin. Pavarësisht nëse është një fjalë qetësuese, një vakt i ngrohtë apo një vesh dëgjues, veprimi juaj mund të sjell frymarrje më të lehtë, si edhe ngushëllim në kohë nevoje. Besimi ynë mund të na udhëheqë në udhëtimin tonë drejt dhënjes së kujdesit dhe shoqërimit për të smurët në fazën përfundimtare të jetës. Ndërsa e thellojmë rolin e besimit, fesë në kujdesin për
fundin e jetës, zbulojnë se tradita katolike ofron një perspektiv unike. Një perspektiv që sheh jo vetëm fundin e një udhëtimi fizik, por edhe fillimin e një udhëtimi shpirtëror. Është një kuptim që në zemër të këtij udhëtimi ka shenjtrinë e jetës. Një parim që thekson rëndësinë e çdo fryme që marrim dhe të çdo rrahje zemre që jehon brenda nesh. Në traditën katolike na kujtohet sundimi i Zotit dhe roli ynë si kujdestar të jetës. Ky administrim kërkon një përgjigje që nuk është pasive, por aktive dhe e rënjosur në virtytet morale. Është një thirrje për të mishruar ndërvarsin, kujdesin dhe mikpritjen. Është një thirrje për të qenë një komunitet i virtytshëm, që qëndron zbashku kundër betejave të jetës dhe të vdekjes. Por si duket kjo në praktik? Duket si një dorë e zgjatur për të ngushëlluar, si një zë qetësues në orët e qeta të natës, si një prani që duket sikur thot nuk je vetëm. Pikrisht në këto momente ne pasqyrojmë dashurinë dhe dhëmshurinë e Krishtit. Dhe duke e bërë këtë, ne e ndriçojmë shtegun për ata që përballen me fundin e udhëtimit të tyre. Besimi na mëson gjithashtu për fuqinë transformuese të vuajtjes. Ndërsa është në natyrën njerëzore që t'i friksohemi vdekjes dhe t'i rezistojmë vuajtjeve, tradita katolike na inkurajon t'i shohim këto përvoja në një këndvështrim tjetër. Vuajtja mund të na sjell më pranë Zotit, duke na lejuar të identifikohemi me vuajtjet e Krishtit, i cili ofron një mundësi për rritje shpirtërore, një shans për zhvilluar një kuptim dhe një lidhje më të thellë me besimin tonë. Megjithatë, në këtë mes na kujtohet edhe detyra jonë për të lehtësuar vuajtjet, për të luftuar kundër smundjeve, për të kërkuar shëndet të mirë. Ky ekuilibër midis pranimit të vuajtjes dhe përpjekjes për mirëqenje është një vallëzim delikat, një kërcim që udhëhiqet nga besimi ynë dhe nga parimet e traditës katolike. Përball kapitullit të fundit të jetës, besimi ynë mund të siguroj një dritë shpresë dhe dhëmshurie. Të dashur dëgjues dhe shikues të Radio Maris Kosovës, të dashur miq, vëllezër dhe motra. Sot ne kemi eksploruar udhëtimin drejt kapitullit të fundit të jetës, jemi thelluar në njetin pra në qëllimin e papës për muajin shkurt, duke kuptuar pse ai zgjodhi këtë qëllim dhe çfarë përfshin ai. Kemi dëgjuar histori prekse njerëzore, duke pasqyruar përvojat e njerëzve në fund të jetës, një moment delikat, emocional, për familjet dhe ata që janë të sëmur. Kemi analizuar kontekstin aktual të kujdesit shëndetësor dhe shpirtëror për të sëmurët terminal, duke diskutuar sfidat dhe nevojat e sotme në këtë fushë. Kemi shqyrtuar shembujt praktikave të mira nga organizata, familje ose individ që kanë treguar kujdesin dhe shoqërimin e nevojshëm për të sëmurët në fazën përfundimtare të jetës. Kemi ofruar këshilla dhe udhëzime praktike se si mund të ofroni kujdesin dhe shoqërimin e nevojshëm për të smurët në familje tuaja. Dhe kemi reflektuar mbi rolin e fesë, e të besimit në kujdesin dhe shoqërimin e të smurëve, duke u nisur nga tradita e pasur katolike.
Se cila nga këto pika thekson rëndësinë e ofrimit të kujdesit dhe shoqërimit ndaj të sëmurëve terminal, duke ndihmuar në transformimin e vuajtjeve dhe për t'i dhënë kuptim fillit të vdekjes. Le t'i mbajmë këto njohuri me vete, ndërsa përpiqemi të ofrojmë kujdes dhe shoqëri për ata që janë në fazën e fundit të jetës së tyre. Me ju ishte Don Shtjefën Dodës, ju falenderoj për vëmendjen, e kudo qofshi, Zoti ju bekoft dhe ju ruajt.